Ervin Seliani është drejtuar gjykatës së lartë me kërkesën për pezullimin e ekzekutimit të menjëhershëm të vendimit të gjykatës së apelit që lanë në fuqi dënimin e tij me një vit burg. Seliani përfaqësohet në gjykatën e lartë nga avokati Ledio Braho. Në kërkesë ai thotë se ekzekutimi i menjëhershëm i vendimit me dënim ka pasoja shumë të rënda për të dënuarin dhe sjell mbarimin e mandatit të deputetit, si edhe pengon kandidimin në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Mes argumentave të mbrojtjes paraqitet fakti se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk është shprehur për mandatin Ervin Salianit dhe gjykata e lartë duhet ta pezullojë vendimin, pasi cënon në mënyrë të drejtpërdrejtë mandatin e deputetit të fituar fal votave të qytetarëve. Kërkesa shoqërohet bashkë me dokumentacionin përkatës me përjashtim të vendimit të formës së prerë të gjykatës së apelit, të cilin avokatët thonë se nuk u është dorëzuar as varianti i shkurtuar dhe as vendimi plot i kësaj gjykate. Procedura kërkon që pas publikimit të vendimit të plotë të gjykatës së apelit, ku vendi njofton me shkresë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në lidhje me vakancën e krijuar. Më pas KQZ njofton kalimin e mandatit të Salianit tek emri pas rendës në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike në qarkun e Korçës, që përkon me emrin e Andrea Manos.